Një fush me kanabis në rritje është zbuluar në një zonë në jug të Londrës. Si pas njoftimit të policis, janë gjetur më shumë se 150 rënjë, me gjatësi mesatare prej 1.5 metrash, në një sipërfaqe që është afërsisht sa një fush futbolli. Bëhet me dije se ende nuk ka asnjë të arrestuar. Në një deklaratë për shtyp, oficerja e policisë Sara Henderson është shprehur se vendi duket si një pyll i vogël me pemë krishtlindjesh, por e vërteta ishte krejt e kundërt dhe surprizuese. Mateja e shtoi se kushdo që kishte mbjell kanabis në atë zonë, kishte gjetur një vend vërtet të largët, pasi e vetmja mënyrë për të arritur atje ishte ecja përmes një shtegu për 20 minuta. Menjëherë ka nisur puna për asgjësimin e lëndëve narkotike, ndërkohë që policia po heton për të rënë në gjurmë të autorëve. Zbulimi i bimëve u bën nga një qytetar që po bënte një shëtitje rastësore në afërsi të zonës. Emri i tij nuk bëhet publik për arsye sigurie.